Po i ke ba llogarit gabim. Ti e i kanë ba llogarit gabim edhe ato që të kanë marrë lek ty. I kanë ba shumë gabim llogarit, se duhet me vra shumë. A kupton, duhet me vra shumë, jo veç mu. Në s'dukem krejt njeri paken. Duhet me vra shumë. Edhe ato që i kanë marrë lek që ke hedh ti për mu, i kam marrë vesh edhe di edhe kush janë, edhe bajnë mirë me t'i kthy mrapa ato lek. Se ka mundësi, jo marrën turr para se me marrë ato. Se i kam marrë vesh krejta. Po ta them këtu, troç. Ti Semi Dubai, me që shteti me ty s'po merret, Shko në Kamëz, po po do shkoj me dhe në Kamëz, s'kish marak ti. S'kam ik është kjo, se e kam marrë vesht, sa ke hedh, edhe rrin e mshehesh si miu, si lepri, e thu, thuj atyne të vinë, na trego ku me t'ardhë, se po s'të erdha, atëherë ke drejt me dalë aty me thanë, thuj atyne të vinë. Më trego mu ku me t'ardhë edhe shif a të vi a s'të vi. Po i ke ba llogarit gabim. Ti e i kanë ba llogarit gabim edhe ato që të kanë marrë lek ty. I kanë ba shumë gabim llogarit, se duhet me vra shumë. A kupton, duhet me vra shumë, jo veç mu. Në s'dukem krejt njeri paken. Duhet me vra shumë. Edhe ato që i kanë marrë lek që ke hedh ti për mu, i kam marrë vesh edhe di edhe kush janë, edhe bajnë mirë me t'i kthy mrapa ato lek. Se ka mundësi, jo marrën turr para se me marrë ato. Se i kam marrë vesh krejta. Po ta them këtu, troç. Ti Semi Dubai, me që shteti me ty s'po merret, Shko në Kamëz, po po do shkoj me dhe në Kamëz, s'kish marak ti. Ik zhduku prej këtu. Me që shteti thash s'po merret me ty, as për GoFundme që ke vjell, as për prostitucion që ban, as që po hedh lek, as që po hedh lek Me më gjujt mu, shteti s'po merret me ty, po bes, po ec me blinda ti. Ky shteti jonë i mirë, po të lënë me ecë edhe me blinda ty. Uh, jam tu e pa mirë, po ta po shkoj në Top Channel këto ditë, të rregulloj unë ty dhe shtetin. Konsider sa dal këtu shkoj edhe në televizor, s'e kam problem hiç. Edhe vazhdo t'i paguj për mu. Se të kam nxjerr fytyrën që je hajdut GoFundësh me ato eskorta tuja që ke mashtru krejt shqiptarët e sot del e thu unë s'kam punë këtë punë, po kjo vajza është e smur edhe mos du lek, unë të kam pru këtu me të nimu. Të kam pru këtu me të shëru, ti nuk je shëru me me kthy lek mrapa se do të degjeneroj. Edhe kjo pjesë, mu më ka penalizu, sepse shteti shqiptar ma i pari nuk ka marrë asnjë masë, e ma len atë Semi Dubajn me ardhë me VIP nëpër Rinas tash e parë, e me blinda duke vjell njerëzit, Pra, këto janë problemet se ne nuk kemi shtet që merr merr përgjegjësitë e veta, mu çu me thanë, ok, ka dalë herë këto. Kush i ka marrë këto lek, kush i ka hedhë këto lek, filani, filani, po hajde këtu në prokurori, hajde këtu, hajde edhe ti, hajde për veshit, hajde edhe ti Semi miliarderi këtu. Pse ke ti kontakt me Pranverën? Pse i del zot ti? Pse je tu i gjet ti doktora tjerë kur i ke vjedh lek? Po ne s'kena, na shteti i shqiptar është domethënë, kur nxjerrim armë ne, vjen shteti shqiptar. Ora, po shteti duhet vi para se me i nxjerr në armë. Shteti duhet hynë të investigojnë ku tu i hedh lek ai miliarderi me gjujt Elin. Se unë e di, nuk jam spiun, nuk vi me ju thonë ju shtetit, po ju investigojeni. Si ma përgjoni mu telefonin Shkodër, përgjojeni edhe atij telefonin. 10 telefona ka, jo një. Nuk e di, mu strategjia Edhe dëgjojeni edhe shifini, shifini gjanat. Mos thoni mrapa ça u bo. Mos i lçoni zagart. Hajde ta nalojmë Elin se është me armë. Nuk jam me armë unë. S'keni që me më nalu mu. S'keni që me më ba mu. Vi nga Amerika unë. Jam shumë i fort. Jo them këtu. Edhe ju shtetit Shkodrës. Jam shumë i fort. Besoni. Se kam hallet e mia, nuk kem të ra kujt në qafë. Po ju çoni bani punën tuj. Shifini bani punën tuj. O Bledi mos gjuni ju lutem leni tani nuk është momenti shumë faleminderit për jo tani. Nese. Nga gjithë kjo histori, si e mendon? Unë ça mendoj, unë s'jam tu me, men, me menu asnjë gjë, jam tu i tre, jam tu i kthy përgjigje atij që ka fol. Atë e Dje. morëm vesh. po. S'jam këtu për mendime, të skuja, po i them që GoFundMe është i vjedhur nga Sami dhe Aleksi bashkë. Kaq. Tashi, kush do me e kuptu, kush do me e marrë vesh, ta marrë vesh. Kush mas dojnë, pidh sa më shkoft. Shkurt shqip. Kush do me e kuptu që gjithë kjo luftë tre mujorshe, gjithë të probleme, gjithë të halle që më kanë ardhë mu, janë Filizi, Qeliza është Semi Dubai, nga lartë, edhe i ka hap poshtë rajt. Me GoFundMe-in, që janë nxorra fytyrën, ka thonë ky na degjeneroj, ky s'na lën me ba ma GoFundMe, s'mund vjedhim ma lek në për GoFundMe, nuk na beson kush ma, me e lëshu TikToku nuk janë ashi burrash, se normal se të kanë vjellë gjithë Shqipëri nga TikToku, nuk janë si unë, se unë po ju them këtu, mund maksimumi një javë dhe s'më sheh kush ma në live kur. Aty do e la, nuk më shef kush ma në për live. Do hynë tjera kush për mu, këtu, në live-in tem. Do bëj një gjë tjetër që se ka ba kush dhe do fillojnë këta me me më kopju mu. Do vej sekretaren teme këtu me hy për mu. Dini që dhe me thonë menaxher, se ai ka menaxhera shumë, ai gjashtë punëtorë atje në Bergamo. Unë do kem menaxher temin këtu, që do hynë për mu, do ja shkruj kështu në fletore, këto kemi fol për mu. Kupton? Do dalën se s'ka ma unë në dori mu marrë me këto lapera. Fitoni ju. Ju fitoni. Profili jem do jetë këtu. Po ju do t'ju postoj. Mos harroni. Vetëm videot e ju e kam me hall. Unë nuk mërzitem, ka ta ka dalë. A kupton, e njeko leprin me qerre. Dal ka dalë. Por, po jo premtoj që ju gjithë që më keni ranë qafë, keni mu postu një profil. Majni men që po ju them. Unë di vetëm të shtoj që te ty kam pasur besimin në maksimal dhe e kam. Je i vetmi person që kam besuar, jo unë, por gjithë populli, kështu që çfarë do gjë që është bërë dhe padrejtësi do dali shumë shpejt. Kurse sa për uh, zonjushën Pranvera, sa për intrigat e tyre, Sa për atë prostitute Pranvera, Pranvera Mollaj, se ma kujtove, më fal. Jo, familja Mollaj, ku jeni në Lushnje. Ili merrni atë kurvë si e keni shit në Dubai, të jau, të jau shit Semi Dubai. Ju familja Mollaj në Lushnje, se mos të keqkuptoni se ka ka disa mi emra Mollaj, mos të keqkuptona. Ju familja Pranverës në Lushnje. Merreni atë kurvë e lidheni, merreni atë baxhe dhe lidheni. Ti, o palaço, po doshe me i kthy lekt me atë prostitutën që e ke hek, e ke zhduk. Se ajo s'del askun. Pse s'del ajo live me kamerë nga spitali? Pse s'del ajo me analiza? Pse nuk del ajo me thonë? Hm? Ajo do dali i ditë, mas i vitit dy vjetë, se kam ju kthy smunja, se i ka ba dam shqiptarëve ajo. Asaj ka për t'ju kthy. Veç që më ka ba dam mu, në familje të eme, asaj ka m'ja kthy zoti smunjen prap. Këtë po jo them unë. Ajo ka me dali ditë. A, shif, jam e smur, mas ja dy viteve. Po, pse nuk del tashi? Ku e kem shef?